Pas ditën në sështunës, Vllaznia do të luajë në Laç ndeshjen e radhës për kampionatat ndaj skuadrës vendase. Trajneri Armando Cungo konsideron një përballje të vështirë, megjithatë sipas tij, gjithçka është në dorën e futbollistëve Kuqe Blu. Nëse ata luajnë ashtu si duhet, do të mund të marrin një rezultat pozitiv edhe në këtë ndeshje. Nuk ka si ndeshje të lehtë në Super League. Ne shihni kampionati është shumë i ekur, çdo ekip ka mundësi për të marrë pikë, çdo ekip lën pikë. Laçi është një ekip i cili në javën e parë bani surprizën e madhe në Tiranë. Një ekip i cili ka cilësi në gjirin e saj, është një ekip cilin e njoh shumë mirë, ka një shpirt gare të jashtëzakonshëm. Kështu që duhet përgatitna dhe na që të përgatitna dhe të kenë po të njëjtin shpirt gare, të njëjtën dëshirë, të njëjtën luftë sportive dhe natyrshëm, nëse ja kthejmë me të njëjtën model kundërshtarit, besoj se do të kthehen me rezultat pozitiv. Mundësit janë, gjithçka varet në dorën tonë. Ndeshja Laçi Vllaznia do të luhet të shtunën në orën 14. Stafi teknik ka disa probleme për ndërtimin e formacionit, nga që disa lojtarë kanë shqetësime të ndryshme. Megjithatë, kjo nuk pritet të ndikojë tek objektivi i skuadrës për të marrë pikë në këtë sfidë.